Federata Shqiptare e Futbollit dhe presidenti Armand Duka përfunduar nën akuzat e kandidatit për president Bashkim Finos, por edhe disa medjeve në lidhje me ligjshmërinë e 8 shoqatave anëtare të FSHF-s, të cilat kanë të drejtë vote. Institucioni që drejton futbollin doli një komunikat për mediat, ku nëpërmjet drejtorit të marrëdhënieve me medien dhe publikun Gerti Çarçanit, sqaroi se këto shoqata punojnë prej 20 vitesh dhe janë të miratuara nga asambleja. Këto entitete nuk janë fantazëm, si kundër po përflitet rëndom në disa media, por kanë mbi 20 vjetë që ushtrojnë aktivitetin e tyre dhe përfaqësojnë realisht pjesën më të madhe të futbolit luajtur, që është futbolli amator. Formalizimi i antarësisë është diskutuar në mënyrë shteruese më specifikisht në asamblen e datës 28.2.2013, ku është bërë një fotografimi situatës atërshme, duke u pranuar në mënyrë unanime përfshirja e të 66 antarëve pjesëmarrës në asamble. Në qëndrimin e saj, organizmi që drejton futbollin deklaron se problematika e ngritur ka më shumë efekt publicitar se sa vërtetësi. Rezulton ndërkaq se vullneti i antarëve themelues të këtyre shoqatave është shprehur përpara notarit publik shumë kohë, përpara se kjo të ishte objekt kontestimi, duke ekzistuar qysh nga viti 2011 statute, akte themelimi dhe evidenca të depozitimit pranë regjistrit përkatës të gjykatës. Vendimi i gjykatës ka më tepër efekt publicitar ose deklarativ dhe nuk e prek kurrësi mbarvajtjen e aktivitetit Federatës Shqiptare të Futbollit.